Përshëndetje miq, mirë se vini përsëri në këtë mësim të ri ku do të mësojmë stinët e vitit në anglisht. Ose në anglisht mund të thuash seasons of the year. Seasons of the year. Pa humbur kohë, fillojmë me stinën e parë. Sigurisht që stina e parë do të jetë pranvera. Në anglisht, pranvera mund të thuash spring. Spring. Për shembull, në pranverë lulet çelin, në anglisht mund të thuash in spring the flowers bloom. In spring the flowers bloom. Në pranverë ditët bëhen më të gjata, në anglisht mund të thuash in spring days get longer. In spring days get longer. Dhe shembulli i tretë, në pranverë zogjtë fillojnë të këndojnë. In spring birds start singing. In spring birds start singing. Shohim tani stinën e dytë, stinën e verës. Në anglisht mund të thuash summer. Summer. Për shembull, në verë është nxehtë. In summer it's hot. In summer it's hot. Në verë unë shkoj në plazh. In summer I go to the beach. In summer I go to the beach. Dhe shembulli i tretë, në verë unë ha akullore. In summer I eat ice cream. In summer I eat ice cream. Shohim tani stinën e tretë, stinën e vjeshtës. Tani këtu kemi dy shprehje. Një nga shprehjet përdoret në anglishten e Anglisë ose Britanisë, ndërkohë fjala e dytë përdoret në Amerikë, pra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani, për fjalën në Britani mund të thuash autumn. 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 Ndërsa për fjalën vjeshtë në Amerikë mund të thuash fall. Fall. Për shembull, në vjeshtë koha është më e freskët. In autumn ose fall, the weather is cooler. In autumn, fall, the weather is cooler. Shembulli i dytë, në vjeshtë gjethet bien. In autumn ose fall, the leaves fall. In autumn, fall, the leaves fall. Dhe shembulli i tretë, në vjeshtë bie shumë shi. In autumn, it rains a lot. In autumn, it rains a lot. Më pas kemi stinën e fundit, pra stinën e dimrit. Në anglisht për dimër mund të thuash winter. Winter, winter. Për shembull, në dimër është shumë ftohtë, në gjuhën angleze mund të thuash in winter it is very cold. In winter it is very cold. In winter it is very cold. Shembulli i dytë, në dimër bie shumë borë, në gjuhën angleze mund të thuash: In winter it snows a lot. In winter it snows a lot. In winter it snows a lot. Dhe shembulli i fundit dhe i tretë, në dimër unë vesh një pallto dhe dorashka, në gjuhën angleze mund të thuash: In winter I wear a coat and gloves. In winter I wear a coat and gloves. In winter I wear a coat and gloves. Pra, këto ishin stinët e vitit në gjuhën angleze. Shpresoj që mësimi të ketë qenë i vlefshëm. Faleminderit që ishit këtu dhe sigurisht shihemi në videon e radhës. Goodbye.